Shkëndija ka pasur disfat 2-1 nga Genti në ndeshjen e parë të play-offit për inkuadrim në grupet e Liga Evropës. Ibrahimi shënoi për epërsitë të shkëndijës, ndërsa Vendasi shënuan nga një gol në kohën shtesë të pjesës së parë dhe të dytë. Humbja dhe, por rezultati është aktiv para ndeshjes së kthimit të enjtë në arshme në Shkup. Skuadra kuqezi ka sjellë edhe një paraqitje dinjitoze në Liga Evropa, duke psuar humbje 2-1 në kohën shtesë fal mungesës së Fatit Sportiv. Ibrahimi solli avantazh, mirëpo rënje centrimit në minutat shtesë të dy pjesëve sollën disfat të pafat. Hasani në minutën e 4 të vjedh një top dhe provon me goditje të fortë, e cila kontrollohet në dy kohë nga Rine. Në anën tjetër, mundësi për Vendasit, kur Kulibali godet në kot përgjigjet mrekullisht Zahov, duke larguar topin nga këndi i portës në rivënje këndore. Minuta e 9 sjellë përsi për Shkëndijën, goditje dënimi e fituar nga Alimi sërish skeme bukure kuqezive, ndërsa Edjata Ibrahimi përfundon në rjetën Vendasit. Në minutën e 23, Kujović provon nga gjuajtje lirë, Zahov i gatshëm pret në port. 3 minuta më vonë godet fort Neto, pret sërish Zahov. Në minutën e 30, aksioni për kryer i Shkëndijës, Vujčić vertikalizon për Hasanin. Mirpo, tentimi kapitenit blokohet në rivënje nga këndi. Pas 7 minutave, Junior tërheq kundër sul, mirpo goditja Ibrahimit ndalet vetëm në pjesën e jashme të rjetës Vendase. Zahov në minutën e 39 ndal tentimin e Kulibalit, ndërsa në vazhdim mbrojtësit Kuqezi bllokojnë një tjetër tentim të kundërshtarve. Fillimi i pjesës së dytë solli presion të Vendasëve dhe disa pritje të mrekullueshme të Zahovit, që shpëton mrekullisht portën. Në anën tjetër, Rinë ndal sigurt tentimin e Ibrahimit nga gjuajtja e lirë. Minuta e 61 sjell aksion të Shkëndijës, mirëpo Vendasit kishin fat kur goditja Alimit nuk përfundon për pak në rjet. Vetëm një minutë më vonë, tjetër kanosi e fortë Alimit tani shpëton Rinë. Në minutën e 72 kundër sul mi shpeti Ibrahimit që kërkon Hasanin para portës, mirëpo Rinë pranon topin para kapitenit. Shkëndija mbrohi mirë dhe duke se kishte barazim në xhep, mirëpo minutat shtesë sërish tregohen të pafat. Kulibali në kohën shtesë shënon për 2-1 dhe fitore të Gentit në këtë duel.